Aktiviteti në këtë det vetëgjyqësish, mungese ligji dhe respektimi i tij, një njeri e ka të vështirë të bëjë ndryshimin, por njeriu duhet të bëjë çdo betejë në emër të këtyre interesave dhe ju, zonja avokate, jeni një zë që gjer ditën e fundit të atij misioni duhet të dëgjoheni në arenën ndërkombëtare për të demaskuar këtë pseudoreformë korruptive batërdi, e cila përdoret sot nga Edi Rama për të goditur kundërshtarët e tij. Tani, ja, ku e ke Belindën sot? Zoti Berisha, ka mbaruar fjala, ju lutem. Ku është lubia? Më thuaj pak. Ju lutem, fjala, koha mbaroi. Koha mbaroi, ju lutem. Ju lutem. Këtu e mbyllim këtë pikë të rendit të ditës.